Parlamenti i ri i Kosovës, i dal nga zgjedhjet e 14 shkurtit, do të mblidhet të hënën më 22 mars. Ushtruesi i detyrës së presidentit të Kosovës, Vjosa Osmani, shpalli vendimin për mbajtjen e seancës së parë pas certifikimit të rezultateve nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Publikimi i këtij vendimi u bën në ditën kur zonja Osmani dhe kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti hapën një seri diskutimesh me partitë politike për formimin e institucioneve të reja. Më herët gjatë ditës, Partia Demokratike dhe Alianca për Armërinë e Kosovës thanë se i takojnë Lëvizjes Vetëvendosje si fitues e zgjedhjeve parlamentare të 14 shkurtit që të sigurojnë rrugët e formimit të institucioneve, përfshirë edhe zgjedhjen e presidentit, një proces fitues për shkak të numrit të nevojshëm të votave për zgjedhjen e tij. Lëvizja Vetëvendosje, e cila arriti një fitore të thellë në zgjedhje me 58 vende në parlamentin 120 vendesh, nuk pret të përballet me vështirësi për formimin e qeverisë, për miratimin e së cilës duhet të paktën 61 vota. Por zgjedhja presidentit kërkon 2/3 e votave, përkatësisht 80 vota të deputetëve që të paktën duhet të jenë të pranishëm në sallën e parlamentit gjatë votimit. Kjo lëvizje ka kandiduar zonin Vjosa Osmani për këtë post. Ushtruesi i detyrës, sekretari të Partisë Demokratike të Kosovës, Enver Hoxhaj, tha se para se të flitet për personin, duhet të flitet për parimet që duhet të përcaktojnë se kush mund të jetë president i ardhshëm i Republikës. Ai tha se kërkojnë nga zoti Kurti dhe zonja Osmani sqarime për shumë çështje, përfshirë edhe për qasjen e tyre ndaj politikës së jashtme të Kosovës. Natyrisht është kërku prania jonë dhe pjesëmarrja jonë në seancë edhe kur zgjidhet kryetari i kuvendit, edhe kur zgjidhet qeveria, edhe kur të zgjidhet presidenti. Ne nuk jemi parti politike e cila pjesëmarrjen e ka profesion, ne jemi opozitë, dhe ne vetëm për të shohme qartësim të plot në raport me këto tema, në organet të Partisë Demokratike të Kosovës, më ndaj do të marrë me qëndërim se çka menojmë konkretisht për të gjitha seancat e radhës. Kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, i cili ishte kandiduar nga partia e tij për postin e presidentit, tha se subjekti i tij do të qëndrojë në opozitë duke pasur parasysh se synohet një përqendrim i pushteteve në një parti. Fituesit e zgjedhjeve e gjejnë formulën pra me kriju qeverinë, shumicën për qeverinë, 2/3 për presidentin është në përgjegjësinë e tyre. Në këtë rast si Aleancë pra nuk e kemi këtë mundësi me kriju 2/3 në parlament. Edhe ajo që në vedhë është një rol opozitar funksional në këtë rast në shërbim të rallit. Gjatë javës pritet që Lëvizja Vetëvendosje të vazhdoj diskutimet me parti tjera politike, përfshirë edhe Lidhen Demokratike, e cila një ditë më parë zgjodhi Lumir Abdigjiku në postin e kryetarit të saj. Zoti Abdigjiku nuk është përgjigjur në ftesën për sot të Lëvizjes Vetëvendosje, por hodhi propozimin që takimi të bëhet të premtër. Mbledhja e parlamentit duhet të pasohet me ngritjen e qeverisë së re dhe zgjedhjen e presidentit. Dështimi për të zgjedhur presidentin e ri mund të çojë sërish vendin në zgjedhjet e parakoshme. Diplomatët perëndimorë kanë bërë thirrje partive politike që të shmangin një mundësi të tillë, me që Kosova ka nevojë për institucione të reja në një periudhë sfida shëndetësore, ekonomike e politike. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shrevo, Prishtinë.